Në këtë pjesë të tretë të programit, kemi kënaqësinë që për herë të parë, Arion, në këtë studio televizive të kemi një aktor të jashtëzakonshëm, një skenarist, një moderator, një regjizor. I qëndron fjala artist, 360 gradë, 360 gradë. Jo, në Tarme. Ngjen Zenela erë sot me ne, ngjen Zenela. Mirë mëngjesi, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë që vjen në periudhën tënde më të impenjuar. Disa shfaqje teatrale, filmi nga Njan, ndërkohë emisioni Stop Bashkon. Filmin se luan live çdo herë ai tani. E po kanë qenë në gjithë ato. Jo, janë edhe premiera që duhet shkojmë pothuajse në të gjitha qytetet, edhe jemi shumë shpejt në Prishtinë, Prizren, Vlorë, Gjirokastër, kështu që gjitha këto janë lëvizje që kushtojnë kohë, pra kushtojnë kohë. Ne kemi diskutuar filmin, unë e kam parë, Ariola e ka parë, besoj se një pjesë e madhe edhe publikut që po na ndjek e ka parë, ata që s'e kanë parë me siguri do shkojnë ta shohin, por di që ku është shfaqur filmi, njerëzit kanë dalë të lumtur, të kënaqur dhe kam dëgjuar shprehit edhe nga miqtë e mi, të cilët kam lobuar për të çuar në kinema për ta parë filmin, më në fund pam një film të bukur. Unë jam njeriu më i lumtur në botë nëse kjo është e vërtetë. Unë mendoj që kinematografia, kinemaja, përveç se edukative, deri diku, duhet jetë argëtuese, duhet jetë entertainment. Pra njerëzit duhet shkojnë kinema që për ato 90 minuta të filmit të marrin një tas të madh me kokoshka, të ndjehen pozitiv, të marrin një energji pozitive, të dalin pozitiv. Dhe nëse filmi ja ka arritë qëllimin, unë jam njeriu më i lumtur në botë. Pra kjo është arti në fund-fundit, këtë ka synimin primar. Unë jam jo shumë partizan i artit se ti kur duhet dalësh, duhet mendosh, të kesh një feedback apo të kesh një katarsis, okay, gjitha këto janë rregull, por pse jo të mos ketë shumë argëtim brenda? Pra pse mos ketë ndjesi pozitive dhe mos ketë dëshirë të mirë? Pra nëse njerëzit dalin më mirë se ç'hyn kinema, për mua filmi ja ka arritur qëllimin, pra. Dhe në fakt ja ka arritur sipas asaj që ke dëgjuar nga njerëzit, reagimet që ke marr. Uroj që po, uroj që po, domethënë edhe jam edhe marr shumë feedback, marr shumë story, marr shumë ad. Unë nuk jam shumë i updateuar me këto qasjet e rrjeteve sociale, por njerëzit e shijojnë, e shikojnë edhe për herë dytë. Dhe isha i gatshëm ta bëja. Më beso që disa miq më ftuan për të shkuar për ta parë, i thash unë vi me më keni, nëse doni ta rishoj, rishoj filmin me kënaqësi. Ajo ka diçka, do të thon, unë kam vënë re që sa më shumë grupe shkojnë bashkë, aq më shumë e shijojnë. Pra sa më shumë grup janë njerëzit bashkë që shkojnë për ta parë, aq më shumë e shijojnë filmin. Dhe jemi në proces pune për dytin. Keni marr, ka filluar puna për duhet vazhdoj patjetër. Historia këtyre dyve duhet vazhdoj patjetër. E ke ndërtuar në kokën tënde konceptin se tani, okay, Dashuri dhe Turbulenca erdhi me një bazë nga Boing, që është diskutuar në fakt shumë edhe në media, shfaqje teatrale. Pjesa e dytë tani bie do të ketë një vazhdim, do të ketë një lidhje me shfaqjen? Jo. Pa diskut, jo. Ka lidhje, do të thonë historia këtyre dy trimve, mua m'pëlqen që në fund të triumfoj dashuria. Do të thonë dua që të shkojnë këtë linjë. Dhe të them të drejtën, pjesa e dytë është ngjizur teksa xhironim të parën. Okej. Do të thonë shumë gjëra ishin kaq të bukura sa thonim duhet i lëmë kë e dyta, duhet i lëmë kë e dyta sepse filloi të krijonte shumë filmi. Filloi të krijonte kaq shumë sa regjizori nisi thoshte të lutem ti ruajmë për dytën sepse ka shumë etyde. Dhe ne mendonim që nuk duhet shkonte më shumë se një orë gjysëm, pra duhet jetë, nuk duhet ta ngopi publikun, duhet ta lëri të uritur. Dhe fakti që njerëzit janë të uritur, pra thonë, si do shkoj, me atë batutën fund to be continued, i bie që filmi do ketë një dytë, do ketë një. Nuk diskutohet. Gjend është diskutuar në lidhje me xhirime, 3 javë xhirime kanë qenë në total për të sjell filmin Dashuri dhe Turbulenca. Sa punë është dashur përpara? Sa kohë tu desh ty të shkruaj skenarin dhe sa kohë ju desh gjenit lekët se në fund fund. Sa, do të thonë, aty qarkullon e gjitha. Me Tmerri na filloi në momentin që e publikuam. Pra tham po fillojmë. Aty ishte Tmerri. Sepse e pam që e kishim hapur atë derë dhe tashi dera ishte hapur, edhe nuk mbylloi më, e kupton? Dhe sinqerisht do doja të falenderoja nga thellësia e zemrës të gjithë ato njerëz që kanë vendosur qoftë edhe një gjethe, një fije floku në këtë film, në kuptimin e ndihmës, sepse erdhi një moment që filmi ishte në vështirësi shumë të madhe. Masat jo vetëm financiare, domethënë është të bësh sot një film Shqipëri është një sfidë shumë e madhe dhe unë realisht i komplimentoj gjithë njerëzit që bëjnë filma sonë Shqipëri. Domethënë filmi në Shqipëri është në një vuajtje, është në një trishtim shumë të madh. Mos ta harrojmë, janë bërë disa produksione që duhet të merr frymën në fund. Dakor, pra po çështja është që kinematografia shqiptare tashmë është në agoni. Sepse nuk e di për çfarë arsye është shumë vështirë për t'i bindur njerëz dhe realisht më lejoni ta pranoj publikisht sponsorat tan urojt kanë ngelur shumë të kënaqur, po do të thonë investimi që kanë bërë në film nuk është
ai sa menoj njerëzit. Pra filmi është bërë me kaq formë spartane sa realisht, po them nuk e them për lajmë, ne të katërt, grupi ne të katërt, për shkakun nuk kemi pas asnjë pagesë. Pra kemi vendosur që çdo lloj gjëje t'ia japim filmit. Kush jeni ju të katërt? Ai motori aty është motori im. Ai motori aty. Ti Vespa se ti vetë? Jo, është moto Guzzi i vjetër, është motori im. Rrobat gjysmat janë të mia, gjysmat janë të marrme. Domethënë është Kush jeni ju të katërt që nuk keni paguar? Është Rudina, Amosi, Alesia dhe unë. Pra, që keni qenë në shfaqjen bojë. Po, që jemi një grup miq, të cilët vendosëm që ne nuk po e çojmë dot tek emigrantët, nuk po e çojmë dot në përrethe, nuk po e çojmë dot. Pra, çfarë do bëjmë? Çfarë do bëjmë për ta çuar këtë atje? Dhe vendosëm ta bëjmë film. Po nga momenti që e bëm publike, ma beso, jemi rropatur një muaj që ta bëjmë publike. Hamë ta bëjmë publike, ta themi, jo po prit, jo po them, ç'a do mendojnë njerëzit, jo po se bëm, derisa erdhi momenti që Rudina tha, shiko, duhet ta bëjmë publike, përderisa kemi filluar lëvizjen. Aty pastaj filloi sikleti. Filloi sikleti sepse vetëm ajo shtëpia për shkakun për tu marrë me qira ishte një shifër goxha e konsiderueshme. Është shifër sepse sot jepkan nuk e dia, po jepkan vilat me qira për parti, për me çmime stratosferike, dhe sot të marrësh një vilë tillë me qira. 300 euro dita, po, patjetër, 300 euro. Jo, është 2000 euro dita. Wow. Është 2000 euro një ditë. Dhe ne u detyruam të bënim një deal. Çdo dubël vetë 10-20000 lekë. Ishte shumë e bukur. U detyruam të bënim një deal që të merrnim këtë vilën për 20 ca ditë dhe e kupton është xhiruar në ritme të jashtëzakonshme, në ritme të jashtëzakonshme. Po skenari sa tu desh ta shkruaje. Skenari është un kam pasur një ndihmë shumë të madhe nga dy vajzat mrekullueshme që është Ornela dhe Sara, që janë pjesë e stafit nis, të cilat kanë punuar non-stop me skenarin. Dhe shiko, kur njeriu është i përfshirë brenda, si puna ime apo si puna aktorëve, fantazia jonë shkon shumë larg. Shkon shumë larg, pra. Kemi shpërthime ngjyrash, përzierje gjëra. Tani të gjitha këto ti materializosh në skenar apo ti materializosh në figurë, it's a big problem. Pra, se fantazia njeriu mund shkojë kudo. Dhe kisha gjithkohon nisin që thoshte, "Po plak, ej, qet. Calm down sepse nuk, do të thon, ta nxjerrësh vizualisht të gjë është shumë e vështirë." Edhe këto kanë qenë debatet më të mëdha, të them drejtën. Domethënë, unë i thoja po, mund ta bëjmë, nisi thoshte nuk bëhet sepse thyen ca parime të kinematografisë, sepse nisi sigurisht ka eksperiencë shumë të madhe sa ne në film. Kupton dhe nisi problemi nisi që ta përkthente gjithë fantazinë tonë në film, pra, gjithë këtë ta konvertonte në film. Pastaj erdhi momenti i montazhit, montazhi pati probleme sepse vinte re për shkak të energjisë aktorët. Në kinematografi quhet një overlapping, do të kishin vendosur batuta mbi njëri tjetër dhe shumë vështirë për ta ka pasur vështirësi për të ndarë planin nga plani më shumë. Pra, nëse ne flasim mbi njëri tjetër në shumë vështirë për të ndarë planin nga plani. Por ja dolëm. Unë doja të bëja një rikthim të shkurtë në fakt tek buxhetet. Nuk është pyetje sa ç'është pyetje bashkë me një konstatim. A mendon se sponsorat janë të friksuar nga hedhja e buxheteve, sepse kanë hasur edhe materiale të cilat nuk janë përkthyer në benefit, në feedback pozitiv, që do të thotë, nëse unë hedh një shumë të madhe parash, a do të më kthehet kjo në vizibilitet? Në fakt, ky film i ka dhënë aq shumë vizibilitet atyre që kanë investuar pak, sa që ndoshta është e mirë për sezonin e dytë. Ma besoni, kam refuzuar në këtë film, është filmi që do hyjë në histori për refuzimin që është bërë sponsorave. Sepse erë një moment kur filmi filloi të lëviste, patëm shumë oferta. Dhe unë me Rudinën kam bërë debate të jashtëzakonshme, sepse thoja nuk i ul aktorët në një gomisteri për të bërë muhabet, për të bërë reklam kësaj gomisterie. Nuk do ta bëj këtë gjë. Dhe e kisha parim, thoja më mirë më pak sponsora dhe më mirë këto sponsora mos t'jenë okult, pra mos t'jenë që të thonë njerëzit, ej, na çmendët. Dhe po ta shikosh realisht në film sponsorat janë në mënyrë shumë elegante, janë në mënyrë shumë bukur pa e bezdis publikun, sepse sigurisht i bëj dëm edhe atij si sponsor, i bëj dëm dhe vetes time, i bëj dëm dhe publikut. Pra nuk e kam shumë qejf reklamën okulte, reklamën që flitet gjatë gjithë kohës. Domthonë un kam parë shembuj shumë të këqij të cilët ndërpresin dialogun e dy aktorëve dhe shkojnë dhe bëjnë një bisedë gomisteri, sepse kjo gomisteria ka dhënë X-Lev. Unë nuk do pranoj asnjë nga filmat e mi që do bëj këtë gjë. Pra publiku nuk duhet të bezdisë në këtë formë. Dhe me ç'po shoh, disa ishte shumë elegante, disa kompani serioze, të cilët morën pjesë këtë film, edhe ata vetë kishin filluar ta kuptonin që nuk është kjo rruga e durë për të bërë marketing. Do të thonë rruga e durë është një product placement elegant. Do të thonë kam pas kërkesa për të bërë një skenë për shembull në një po them në një restorant
nuk po them luksos, po të dorës 2-3. Do i thosha nuk e çoj dot sepse personazhi është një njeri, është një njeri shumë elegant, është një njeri shumë i shkolluar, është me shumë para, është një njeri që është jo elit, po është një metroseksual, një djalë i cili jeton në një qytet të bukur, pra jeton mirë, ka një makinë të shtrenjtë, domethënë është i suksesshëm, pra nuk mund të shkojë. Dhe të lutem i thoja mos ma keq kupto këtë gjë, pra është çështje parimit të filmit se si do shkojë. Dhe filmi ashtu shkoi. Pra shkoi me një elegancë, shkoi me një dhe doja të nxjerrë një Shqipëri shumë të bukur. Donë e kam parim. E kam parim që nxjerrë një Shqipëri të bukur me një aeroport të bukur, me njerëz të bukur të veshur mirë. Po nuk ma the, për pjesën e dytë tani do ta ndërtosh ti të gjitha. Do jenë shumë sponsora. Inshallah uron, po. Do ta ndërtosh ti të gjitha si është tashmë është ndërtuar. Është ndërtuar. Është ndërtuar, unë kam bërë strukturën gati, tani është vetëm për të mbushur me etydet. Tani do shpërthej. Pra gjithë kjo gjëja që ka akumuluar në këtë serinë e parë, në të dytën do shpërthej. Pra do shpërthej dhe do shohim do kthehemi mrapa në kohë. Sa kohë do duhet na pres, të presim? Po ne do luftojmë që të jetë sa më shpejt jetë mundur. Filmi është tashmë në kinema. Edhe do kohën e vet, unë do kisha shumë qejf që ndoshta nga fundi vitit të dilë me dyshin, por për festat. Për festa. Problemi është janë shumë gjëra që të pengojnë. Pra janë shumë vinë pushimet, aeroporti mbi popullohet, e kupton, nuk e keni idenë çfarë vështirësi është të xhirosh në avion dhe në aeroport, jo për pengesat që t'japin ato, se me ne janë treguar shumë dashur, dhe unë i falenderoj publikisht. Por çështje teknike. Çështje teknike, sepse aeroporti ka masa sigurie, për shembull avioni, unë nuk e dija që është më problem të xhirosh në pistë sa brenda në avion, sepse pista e avionit është me vit kuqe, pra është ka nivel shumë klartë sigurie. Kupton sepse lëvizin mjete, lëvizin avionë të tjerë, kupton mund të ketë interferencë. Pra, dhe realisht kemi pasur një mirëkuptim të mrekullueshëm, domethënë që na ndihmonin ta çonin përpara. Megjithatë me këtë që the, vetëm një fjalitë e ti do të kthehemi pas në kohë dhe mua mu krijuan tani imazhet e para ndoshta të serisë së dytë që urojmë të vi sa më shpejt. Po Gendi nuk i ke lënë pas edhe projektet e tjera, përveç se Dashuritë e Turbulenca, un kam ardhur të kam parë në teatr, ke patur disa projekte në teatr, prej disa vitesh tani më të jeri kthyer në teatr dhe në këtë shfaqje. Vazhdon të mbetet dashuria jote e madhe? Sinqerisht po them, nuk po fitoj më shumë para se sa po marr më shumë kënaqësi. Domthonë, ma besoni këtë gjë, shumë veta që po e shohin do thonë, "Ai më ky se realisht me artin në Shqipëri nuk bëhet para." Domthonë, kjo është e vërtetë. Nëse ti luan jo? Jo, nëse ti luan me rregulla dhe nëse ke një sens mase, nuk fitohet para. Pastaj nëse shkel ca parime dhe nëse mund të bësh para. Unë kam vendosur mos i shkel këto parime. Kjo është logjika ime, e di që shumë vetë do të thonë, ti je një budalla, okay, nuk ka problem. Por po e shijoj shumë këtë fazë, po arktohem shumë, po marr projekte përsipër të cilat po marktojnë shumë, projekte të mira, komedi të mira. Komedia e fundit që vendosëm dita më e bukur është një komedi franceze e mëndafsht e quajmë, pra një komedi elegante, një komedi e bukur, njerëzit e kanë shijuar pafund dhe kam vendosur të bëj komedi. Më sollën një propozim për dramë. Jo se kam probleme me dramën, por dua në këto kohë të vështira, në këto kohë të zymta gri, dua t'i jap njerëzve komedi, dua t'i jap kënaqësi, e kam qasje personale, ka aktorë të mrekullueshëm në Shqipëri që luajnë drama të mrekullueshme, tragjedi, vepra të mëdha, nuk kam asnjë problemi, është zgjedhja ime personale. Pra dua të kem këtë qasje me publikun. Po i bëjmë elogje dhe komplimenta se i meriton. Po ndoja ta ngacmoja pak kritikat që të kanë ardhur së fundi, ndoshta edhe për filmin. Po, ka marrë kritika, domthon filmi që ndoshta edhe ti i sheh këtë, filmi si të vërtetë ato kritika. Duhet kishte pasur edhe vetëm 15 ditë kohë më shumë. 15 ditë, po ç'a ndodh? Kur cakton një datë në kinema, është shumë problem sepse është një kohë. Do kishte ndryshuar për 15 ditë. Jo, domethën janë ju nuk i vini re, po unë i vëre. Pra janë disa efekte dyersh, janë disa efekte dhe Darko, specialisti i audios që është nga Maqedonia, ndërkohë xhironte një film tjetër. Kupton, pra është ndodhi një vonesë sepse filmi ishte parashikuar që dilte me 7 mars. Pra dilte me 7 mars. Mirë, po ndodhi patëm një problem me Covidin në staf dhe mendoj që pacienti zero ka qenë Amosi. Dhe patë një ndërprerje, kupton,
ishte shumë vështirë për të rifilluar, domthonë është xhiruar në ditë shumë ftohta. Nëse ju kujtohet kanë qenë ca ditë janari të tmeshme të ftohta ku temperaturë. Po, është ka filluar me 20 janar dhe ka vazhduar deri nga mesi i shkurtit. Po, rekord. Dhe kanë qenë ato ditët ku në Tiranë shkoi edhe minus 7. Pra kanë qenë Alesia ndërkohë aty është që laget me ujë, që na tregoi Alesia, kishim intervistë. Vështirë kishim hallin e Covidit, njerëzit ishin me maska gjatë gjithë kohës, e kupton, kujdes me njëri tjetrin, ftohtë, për fat ajo vila ishte e ngrohtë dhe brenda po jashtë ishte një tmerr. Pra skena që xhiroshin jashtë ishte një tmerr. Ajo skena e sherrit. Ajo skena e sherrit e vajzave ishte kështu, ishte e disi e kemi xhiruar, janë këto çunat që kanë vendosur bas që të kalojnë këtë prushin me këmbë. Pra shpesh, sepse problemi ishte Alesia si Olimpias, të cilat ishin Amos i po ashtu, të cilat ishin uji ishte i ftohtë, më ishte një zjarr fikse që hidhte një ujë të ftohtë nga çezma. E kupton, ishte wow. Dhe janë të rrezikshme, domthonë sepse mund t'i ndodhë një ftohtë aktorit edhe po ti vetëm një kritik vetes kur e ke parë në sallë filmin. Unë gjej kritika vetes time në çdo gjë. Dhe ma beso çfarë sikleti kam pasur ditën e parë kur e kam parë filmin, sepse ti në kokë ke diçka. Regjizori ka nxjerrë atë që ka i në kokë. Do të thonë, sigurisht është skenari, po do të thonë është edhe ore si është çështja si e shef një pikturë. Pra ti e shef shumë ndryshe nga piktori. Por momenti që më shkri rakulli në zemër ka qenë nata e premierës, unë kisha hapur derën e sallës kinemas dhe shikoja kaq dhe isha i emocionuar dhe pata një çlirim. Është një film që njerëzit e shijojnë. Domethënë tani kanë gjetur defekte ke Troja dhe ke Titaniku, një avion që kalon patjetër. Unë nuk jam për të parë gjërat me lupë. Unë përgjithsisht e shikoj gotën gjysmë plot. Nëse e shikon gotën gjysmë plot është pozitive. Filmi nuk është për Oscar. Por nuk është as për tushar. Është një film i mirë. Jo, është një film shumë i mirë. Ka patur të qeshur është shumë. Lejon një pyetje tjetër? Aktorja surprizë? Aktorët se përdore gjinin femëror. Për mua ka qenë. Se mua Behar Merja më kënaqë nga fillimi deri në fund. Beharit jam lutur, Beharit jam lutur, kam thënë Behar të lutem, sepse e kisha shkruar duke pas Beharin në mend. Vërtet. Atë një dhe Sara Kolamin. Dhe i kam thënë Behar. Sara doja të qëndroj. Është surprizë të pakë. Unë me Sarën kam një eksperiencë në një film tjetër, te filmi Love, përsëri me regjitën Nis Papadimitrit, i cili mori 6 çmime në Amerikë. Kemi një alkimi shumë të lezetshme në atë film. Dhe realisht të dy këto personazhe kur i kam shkruar duke pas këto dy njerëz në kokë. Do është shumë e rëndësishme që ti të marrësh punën. Dhe ç'a ndodhi? U lakuan shumë emra. Do të thonë u lakuan shumë emra kush do merrni pjesë. Dhe unë insistoja që tre femra në film të ishin shumë jo të ngjashme me njëra tjetrën. Totalisht diferente. Pra të ishin një amplitud koloresh, pra doja një italiane që të ishte më epshme, doja një greke më djallëzore, e kupton, më një little devil, e kupton, doja një shqiptare më me këmbë tokë. Dhe luftoja dhe debatoja dhe thoja, kushdo që vinte në audicion, thoja, kur i bëja, do të thonë, i thoja, sekreti është i bësh të treja bashkë. Në momentin që i bën të treja bashkë, nëse ngjani sojnë e kemi dështu. Ama nëse i bën të treja bashkë dhe shikon që kanë një kolor shumë të ndryshëm nga njëri tjetri, atëherë ja kemi dalë. Funksionon. Nuk kam asnjë lloj pishmanlliku për të treja zgjedhjet, sidomos për të dyja se Alesia ishte pjesë e grupit. Por surpriza është Behari. Beharin e kam shumë qanë. Edhe Behari është një person shumë pozitiv. Edhe jam i lumtur që mori pjesë këtë film. Dhe i bëj thirrje çdo lloj regjizori që ekziston ta marri Beharin dhe gardën e Beharit, sepse janë njerëz me shumë me këmbë në tokë. Janë me këmbë në tokë, nuk kanë kështu tralenuvole që i thonë italianët, pra nuk kanë kështu fluturim. Ne kemi kështu fluturim me presh, por italianët kanë mëru matur italianët. Sepse janë profesionistë jashtëzakonshëm dhe janë shumë pozitivë dhe janë njerëz që kanë kënaqësinë që ta japin gjatë punës në staf. Mund të bëj edhe një pyetje e bashkangjitur me një kompliment. Ke qenë gjithmonë shumë i fortë në daljet e tua publike në lidhje me botën transgjinore, homoseksuale. Ky hapi që ke bërë edhe duke shkruar një personazh transgjinor, kishte një shije shumë të mirë në film. Ne na ndodhi një ishte proces i brendshëm i joti që të nevojitej. Ne bashkë me Samirin bëm një temë shumë të fortë e cila zgjoi debate shumë të mëdha publike. Tjetër gjë që u keq kuptua sepse në Shqipëri gjëja që ndodh më shumë është keq kuptimi. Ne bëm një temë për disa njerëz të cilët dhunonin apo ngacmonin seksualisht qytetarë të ndryshëm tek kodrat e liçenit. Dhe nuk e di për çfarë arsye pati një sulm sikur ne i paragjykuam. Unë nuk i paragjykoj aspak. Unë dua që në këtë shtet gjithë secili të respektojë ligjet dhe rregullat e këtij shteti. Mund të jesh transgjinor, mund të jesh homoseksual,
Ej, është ligji, mbi të gjithë është ligji. Pra nëse ti del në rrugë, nëse unë ose një djalë heteroseksual do ngacmonte një vajzë minore në rrugë, sigurisht do shkonte në kokrët e burgut. Atëherë pse me një të një preference tjetër seksuale u dashka ngritur shoqatër për ta mbrojtur, për çfarë? Dhe kjo ishte gjëja që më revol... por kur merdhi vajza në vajza, po e quaj vajza në audicion, ndodhi jo, nuk e di ajo. Luana ndodhi një incident, ndodhi një incident shumë i lezetshëm. Të cilin do të na tregosh pas publicitetit? Vetëm pas publicitetit me Gencën e Lajm. Eksakt, jemi rikthyer dhe kishim lënë tek një incident i vogël që kishte ndodhur me Luanën, apo jo, një nga vajzat që është në rol, po në rolin e trazinores. Ne po bënim audicione dhe hapet dera dhe futet Luana. Luana. Të them të drejtën, unë e kuptova më një herë. Do të thonë e kuptova, janë duart molla Adami, nuk e di, dhe i thash urdhro. Tha kam ardhur të marr rolin e amerikanes. I thash nuk ta jap dot. Tha më pse s'ma jap? Thash nuk ta jap dot sepse duhet jemi sinqert me publikun. Pra nuk të shes dot për femër, nuk të shes dot gjini femërore. Ti mund të jesh drejt asaj rruge, po unë nuk të shes dot sepse mund të dalësh me zhartiere, mund të ndash siç është edhe në film, pra duke bërë dusha, pra nuk të shes dot. Nëse historia do ishte që djali ka dy dashura, dy femra dhe një transgjinor, jam shumë okay. Ta them të drejtën, e mori pak, ky është tha diskriminim, tha nuk pak e kuptoi, tha e mori pak personale, thash të lutem mos e merr personale. Nuk është diskriminim. Jam të respektoj për atë që ke vendosur të bësh me jetën tënde. Por i thashtë premtoj që do ketë një personaj shumë interesant, i cili faktikisht është në original është homoseksual. Dhe thashtë pse jo ta bëjt transgjinore. Dhe ndërtova një situatë që këto padashje nga të smohën në aeroport, pra ky e në termin... E pëlqen, nga të smohën, flirton me të, dhe në momentin që e she që është transgjinore, ka një tërheqje mbrapa, sigurisht me shumë qytetari, pra pa bërë këtë që unë ty të... Pra më shumë dhe i thot, ajo ja jep idenë gjeniale që i thot, atëherë ti ke nevojë thot për femra të zgjuara, të pavarura, inteligjente që janë stewardese. I thot ku ti gjej dhe i thot zemër jeni mbretërinë e stewardesave. Pra ajo ja jep idenë. Ajo ja jep idenë. Pastaj shkuam më tutje dhe krijuam një skenë shumë të bukur me Beharin. Që mos e spoileros, është një nga skenat e bukura. Është nga skenat e bukura. Një skenë shumë të bukur me Beharin që e doja shumë si skenë. Për treguar që shoqëria shqiptare, përveç njollave që mund të ketë, nuk është kaq paragjykuese sa mendojnë ata që është paragjykuese. Është më shumë më tolerante, ne jemi shoqëri shumë më tolerante, qoftë edhe ndaj racizmit, ndaj diskriminimit të shijeve seksuale, jemi shumë më tolerant nga që po përpiqen disa grupime t'ja tregojnë botës që është Shqipëria. Unë nuk më mend Shqipëri të rrahur në njëri se është grek, se është italian, apo se është serb, apo se është... Përveç se në stadium. Po serbë, po stadiumi është një frym. Po turistat serb vinë Shqipëri, bëjnë pushimet, kemi parë transgender. Kemi qenë një shembull i mirë në këtë aspekt. Ndjekim së bashku disa paskuinta të këtij filmi dhe rikthehemi pas pak për t'i komentuar. Po jam vetëm disa nga momentet e backstage-it ose le të themi të paskuintave të filmit. Po një tjetër element që doja ta veçoja, unë që kam shijuar shumë filmin, ishte fakti që ishit sensual po kur vulgar. Si kishit arritur ta gjenit këtë ndarje shumë delikate. Edhe pse vajzat mund të ishin për shembull gjysë të zhveshura, në asnjë moment nuk ndilnin një epsh të tepërt. Ishte thjesht një gjë figurative, e bukur, e lezetshme. Është ajo që thash pra në fillim të intervistës që doja të nxjerrja njerëz të bukur. Shqipëria është e tej mbushur me njerëz të bukur. Mjafton të jesh pozitiv dhe të shikosh rreth rrotull dhe do kuptosh që Shqipëria ka një rini super të shkolluar, që din gjuhën tuaj, që përshtaten kudo. Rinia shqiptare kudo që ta hedhësh mes Hongkongut, është si amacia që kudo, sido që ta hedhësh bien këmbi, themi ne. Kështu që e urrej faktin e paragjykimit të Shqipërisë në kinematografi. E urrej, do të thonë që e bëjnë stereotip se këta janë shqiptar, këta merren me drogë dhe këta dëgjojnë vetëm muzikë arabe. Kam pa një film të tmerrshëm me Antonio Banderas që thotë e let ham në një restorant shqiptar dhe aty ishte një muzikë arabe, kupton që ne nuk na lidh asgjë. O njerëz, jemi në mes të Europës, jemi në mes dheut. E parepunës është e keq përdorur, nuk jemi Ballkan perëndimor. Është shumë larg Ballkani perëndimor. Ne jemi mes dhe. Ne jemi si Greqia, si Kroatia, jemi një linjë, një linjë. Po tash shikosh hartën, jemi një linjë. Atë ç'është kjo logjik që na çojnë në, domthonë është e tmerrshme ose siç ndodhi ky Taken, me filmin Taken, u thon një sigurisht ka botë krimi, siç ka çdo shtet i botës, por po ta shikosh në 90% të rasteve kur flitet për shqiptarët shkohet në këtë linjë. Kupton, nuk e di pse ka një linjë për shkuar drejt Arabisë, drejt Londrës. Po vitet e fundit kur
ka dalë Rita Ora, Dua Lipa e tjerë e tjerë, sikur kanë filluar të zbejnë. Po, kanë filluar, jo, kanë filluar të kërkojnë, të bëjnë research në Google, të googlojnë, në ku është ky vend, e kupton pra. Gent, kam dhe një pyetje për ty. Ndërkohë që ke xhiruar dashuri dhe turbulenca, ndërkohë që ke pas shfaqje teatrale, ndërkohë që ke bërë stopin, familja ka patur kohë mjaftueshme tani, jam në një borx, jam në një borx shumë të madh ndaj Aidës, Danielit dhe Arjes, edhe kanë qenë muaj të vështirë. Kanë qenë muaj të vështirë, po faleminderit Zotit, janë mirë edhe Danielin shpeshherë kam marrë për, do të thonë, Danieli fatikisht është kudo në film, sepse personazhi e ka marrë emrin Daniel nga djali. Ai motori aty ka të shkruar Oço, që është pseudonimi i djalit tim. Pra e kam fut pak me formën për t'i bërë një kujtim shumë të bukur për ta përfshirë atë. Ka qenë shumë në xhirime. Edhe kjo është Arja është Arjen, më Arjen po mundom ta ndjek nëpër koncertet e saj. Një çik piano, një çik. Po, tashmë ato po rriten edhe sa më shumë rriten aq më shumë duan babin e mamin nga mbrapa. Koncertet e fustanit, e grimi, e flokët, e gjitha është një procedurë shumë e gjatë. Ju jeni të rinj akoma, do bëheni prindër dhe do kujtoni. Si jemi dhe aq. Po, do bëheni prindër, do e kuptoni. Rëndësi ka që këtë mea kulpa po e bën duke i treguar që babi nuk është se ishte largë duke bërë pushime, po babi ishte duke punuar, po prapë për familje. Fati më që filmimet, xhirimet ishin në Tiranë, ishin rreth rrotull Tiranës dhe ishte se ndodhin xhirime dhe në ekstremet e Shqipërisë apo në ashtu dhe detyrohesh largohesh për javë të tëra. Por që ke pas mirë kuptim nga të gjithë me sa po kuptojmë. Po, po. Arja është ajo që bën telefonata, tash i ka arrit fazën që përdor dhe bën dhe video call shumë që kërkon llogari ku je, kur do vish, po kur do vish, për pak, po sa për pak. Dhe ta do dhe me orë precize. Tani, më lejon mua pyetjen e fundit për ta mbyllur, çfarë do bësh kur të rritesh? Unë dua të bëhem një pensionist i lezetshëm, dhe vëdhon diku buzdeti. Kam një feeling që do jetë Vlora. Unë vërtet jam nga Shëngjini, po kam një feeling që do jetë Vlora. Si vëndi ku unë do dalë me bastunin tim edhe me një qenë që më shoqëron. Definitivisht unë do vdes diku në det. Këtë e kam bindje, dhe më thonë. Deri atëherë... Si një aktori suksesshëm, apo si një moderatori suksesshëm? Nuk, për mua nuk ka rëndësi asnjëra nga këto. Ma beso, pa, do të thonë, po e them kështu me si, për mua fama nuk ka as pak rëndësi. As pak fare. Rëndësishme është që njerëzit me cilën rri, t'jenë pozitiv, ti ndaj tyre, do të thonë, kam shumë vite që jam në ekran prima serata po thuaj se çdo natë. Nuk është fama, mund t'jesh i famshëm edhe duke bërë një vrasje, apo mund t'jesh i famshëm duke bërë dhe një skandal. Rëndësishme është t'jesh pozitiv dhe t'jesh i vërtet. Unë synimin e jetës e kam t'jem i vërtet. Pra, siç jam në ekran, t'jem edhe në rrugë, besoj ka me mira njerëz të cilët më shkruajnë në Instagram dhe i përgjigjem sekond. Pra e kam këtë qasje në italianët ka një shprehje fjalë shumë bukur humilta. Humilta. Që nuk do të thotë për ulje, por është je njëri i thjeshtë dhe duat jemi vërtet. I vërtet dhe i thjeshtë. Për mua ky është synimi. Shqipëria është me fat që të ka dhe këtë ta them me shumë zemër. Kjo është kam përshtypjen është too much për ta thënë, po. Jo, nuk është too much, dhe këtë ta them me shumë zemër. Shqipëria është me fat që të ka dhe ti e ke për detyrë që të vazhdosh të bësh humor sepse ky vend ka nevojë për humor dhe ka nevojë për artin tënd shumë të pastër dhe shumë sinqert. Këtë ta them. Faleminderit nga zemra, e vlerësoj. Jo si moderatore. Jo si moderator, po si Ariola Sheu, si qytetare këtij vendi. Faleminderit. Shumë faleminderit që ishe me ne. Ishte super super mirësi. Faleminderit. Edhe për ne ishte shumë qejf që do të kishim këtu dhe mezi po presim tani edhe filmin e dytë. Puntatën e dytë, po. Që do dalë urojmë sa më shpejt, po dhe sa më bukur, patjetër. Faleminderit shumë. Faleminderit. Edhe një herë.